Me integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në BE dhe për shpejtimin e procesit u mor sot në Tiranë edhe Josep Borrell. Pas Maqedonisë së Veriut, përfaqësues i lartë i BE-s për politikat jashtme dhe çështjet e sigurisë në konferencë me kryeministrin Edi Rama, konfirmoi gjithashtu shqetësimin e tij nga ndërhyrja e Rusisë në Ballkanin Perëndimor. Për këtë arsye, ai kërkoi që të gjithë të jenë më të vëmendshëm. You're talking about marriages, there are different kinds of marriages. Meqense se po flasim për martesat, ka lloje të ndryshme martesash. Po mirë, nuk. Kështu ju përgjigj Josep Borrell, kryeministrit Edi Rama, kur ky i fundit procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE, e cilësoi si martesë nga e cila unioni nuk mund të ikë. Ne jemi këtu të vendosur deri në fund. Këta do detyrohen të martohen me ne në fund, nuk kanë ku shkojnë. Por më shumë se sa për antarësim të vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, krye diplomati Borrell shprehu shqetësimin rreth sigurisë së vet Unionit pas agresionit të Rusisë mbi Ukrainë. Është e tmerrshme, por të gjithë e shikojmë me anën e televizioneve, pra se si udhëheqja ruse vazhdon të sulmoj Ukrainën pa dallim, Ukrainën dhe qytetarët e saj. Kryeministri Rama tha se Shqipëria është antar krenar i një aleance si NATO dhe se shqiptarët janë europian krenar. Ne jemi sot në këtë pozicion dhe për më tepër, ky pozicion është një pozicion që na imponojnë fëmijët tanë. E Borrell nuk e fshehu frike në BE-s për mundësinë e destabilizimit të Ballkanit Perëndimor nga ndikimi i Rusisë tek Serbia, ndonse foli për këtë çështje pa e përmendur Beogradin zyrtar. Por keq informimi rus ose dezinformimi rus është një fjalë që ne e përdorim sot për të folur për propagandën dhe për ato gënjeshtra të cilat janë në formë sistematike, këto janë rritur, ne e shikojmë këtë gjë. Krye diplomati i BE-s vlerësoi rolin e Tiranës në UKB duke i referuar rezolutës kundër Rusisë për pushtimin e Ukrainës. Ai tha se Shqipëria ka plotësuar të gjitha kushtet për hapjen e negociatave për antarësim në BE dhe shpreson që kjo të ndodhë gjatë presidencës franceze të Bashkimit Evropian.